Mirë, jemi rikthyer, do të nisim diskutimin sot me tëftuarit tan. Është zhvilluar edhe në fundjavë një kampionat kombëtar Noti, ku ka patur shumë të ri të talentuar, një ndër ta, i cili për më tepër stërvitet me stafin që ka prodhuar edhe kampion botë dhe kampion olimpik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është edhe Denis Lazaj. Ne do të flasim sot me të për ambicjet e tij edhe për performancat, por edhe për mënyrat e stërvitjes në Shtetet e Bashkuara, aty ku sporti Noti është shumë herë më i zhvilluar se këtu në Shqipëri. Mirëmëngjes Denis, edhe mirë se vjen. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Kënaqësi është e jona që të kemi në studio, ndërkohë që zhvillojmë bisedën mund të shohësh dhe kafën se gafretë pas një lloj problemi, sepse duam që sigurisht jesh i gatshëm për të zhvilluar këtë bisedë, sepse do të flasim për sportin dhe besoj është një nga gjërat që ty të motivon më shumë, apo jo? Patjetër, po, po. Sporti për mua është pjesa më e rëndësishme në jetën time, pavarësisht se kam shkollën edhe është një gjëra që unë pëlqej ta bëj, është pasion. Një mënyrë jetese, pra, apo jo? Po, është një botë tjetër nga bota që jemi këtu. Komplet botë tjetër. Po. Flasim pak për paraqitjen tënde në këtë kampionat kombëtar të Notit këtu në Shqipëri, pse vendose që të vije nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të merrje pjesë në një garë të tillë. Unë vendosa për më shumë sepse praktikën që bëj, domethënë, Mandea, do bëj goxha fort edhe mendova që pse jo të vija në Shqipëri dhe pse jo të përfaqësoja Shqipërinë për më lart edhe të ngrija dhe flamurin edhe Shqipërinë sa më lart. Është një motivacion edhe më i fort, apo jo, kur ti në një farë mënyrë konkuron me flamurin tënd, me flamurin e shqiptarëve, apo jo? Po, patjetër, patjetër. Megjithatë, ndryshe, sikurse vini e tha që në start, realitetin shqiptar fatkeqësisht, ndoshta Noti nuk është prioritet siç është një ndër sportet kryesore, duhet thënë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku i jepen shumë hapësira dhe mundësi apo jo për të stërvitur dhe para përgatitur. Patjetër, mua vjen gjyna që në Shqipëri nuk kanë 1% që ka tamam normat e një pishine që mund të krijosh gara ose një Nuk ka standardet e duhura. Nuk e di pse, po një shtet si ky, domethënë gjithë këto pallate, gjithë këto gjëra, një pishinë me standarde nuk gjendet. Se di. Pra nëse do të investosh për Notin, le të themi në realitetin shqiptar, është paksa e pamundur të pretendosh që të jesh edhe kampion, apo jo. Po. Ndryshe nga fati yt, duhet thënë që ke mundësinë të stërvitesh në një vend profesionist. Si u shqet atje, dëshira për të qenë të aftë, për të qenë më të mirët, si punohet, le të themi, me talentet e reja? Atje është komplet ndryshe, sepse shumull stërvitja janë me programet ndryshme, shumull, edhe nuk është se vetëm bëjmë vetëm notë, o bëjmë edhe shumull, bëjmë yoga, bëjmë gjërat ndryshme jashtë në ujit, normale. Së është bëjmë vetëm praktik, dhe më thëmë vetëm në ujë, po jemi dhe jashtë, dhe më thëmë në tokë, bëjmë palestër ose gjërat ndryshme, yoga. Për shembull, si është ndarë me program? Sa orë në ditë duhet bësh notë, sa orë në ditë duhet bësh palestër? Ushtrime force, sepse kam përshtypjen se një notar, sidomos shpatullat, duhet i ketë vërtet shumë të zhvilluara muskujt e shpinës. Po, shpatullat edhe gjoxha dhe gjoksin, domethënë për frymarrjen apo për të përballuar. Po. Edhe ne bëjmë gati 2 orë në ditë dhe një orë pothuajse bëjmë yoga ose bëjmë palestër, domethënë gjëra intensive. Edhe në verë, kryesisht në verë sepse kemi kohë gjatë se shkolla. Në verë ne bëjmë gati 2 herë praktik nga 2 orë, domethënë një në mëngjes, në ora 6 dhe një në ora 4 me gjatë. Pra çdo ditë. Çdo ditë në verë, po. 2 herë nga 4, domethënë 2 orë nga 2 orë, 4 orë në verë. Kur e ke nisur ta aplikosh për të parë sportin e Notit, Denis, dhe pse zgjodhe pikërisht që të merresh me Notin? Unë e fillova kur isha në klasën e 7-at, 6-të, në fillova në Vlorë, domethënë me ekipin e flamurtarit. Dhe më pas lëviza në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe fillova në një shkollë të mesme, kur aty pash që rezultatet i kisha goxha mirë dhe mendova pse jo të vete në një skuadër më mirë, do më thënë, kërkoja më shumë nga vetja. Pra fillove të kërkosh që t'jesh një pretendent apo jo i rëndësishëm në këtë fushë? Se jo, se jo. Edhe vetëmja gjithë që unë pëlqeva Notin, mbase detin e kisha afër në Vlorë dhe erdhi natyrshëm. Po.
Në përgjithësi notarët kështu janë, unë nga Vlora, unë nga Durrësi, duke patur detin afër. Nuk është e thënë, mund të ndodhi që të kesh vullnet shumë të hekur dhe të stërvitesh në pishinë, pa çka se kushtet tu në Shqipëri nuk ta premtojnë, siç e folëm me Denisin. Kërkoj një regjim specifik të qendrit notar që do të thotë, përveç këtyre ushtrimeve, të cilat i përmende, dhe një regjim për sa i përket ushqimit, për sa i përket gjumit. Na trego pak më tepër çfarë investimi ndoshta duhet bëj çdo njeri apo çdo talent i ri që vërtet pretendon të jetë një notar në të ardhmen. Pa tjetër duhet një regjim, sepse unë shumë, në më të ne, andeja, bëjmë, duhet të flëmë shumë të paktën në ditë 9 dhe në 10 orë, gjatë natës. Pra ju nuk mund të abuzoni me gjumë në natës. Po, nuk mund të rinë telefon ose në kështu. Derivon. Derivon, jo, jo. Dhe ushqimin shumë duhet shumë i cilësuar dhe, në më të ka shumë proteina, shumë karbohidrate, shumë ujë duhet shumë, pije shumë ujë, sepse kur je në ujë, domethënë nuk e ndjen, po kur je, kur domethënë kur bën një stërvitje intensive, e ndjen edhe kur djersi në ujë. Por duhet goxha ujë, domethënë duhet ta kesh trupin. Sa më shumë regjim të kesh, domethënë aq më zot je. Duke qenë se ka disa stile noti, Denis, ti ku garon, ku konkuron aktualisht? Unë delfinin dhe krolin. Kam të mija, domethënë. Po në krahasim me pjesën tjetër, me notin shpinë apo me disiplinat e tjera, cila është disiplina më e vështirë dhe që kërkon më shumë, le të themi, forcë, impenjim për t'ia dalë mban. Për t'ia dalë mban për mua është shpina. Shpinën e kam, nuk është se e kam keq, domethënë, por nuk është se është komplet, domethënë që të garosh, domethënë, nuk është se është keq, por që nuk kam kohë tamam, domethënë. Pavarësisht se është mirë, domethënë, por që nuk është gjëja që unë fokusoj më shumë në shpinë. Edhe kur bëj praktik, bëj delfinin, sepse delfinin e kam në të time, domethënë. Dhe nuk është se bëj shumë praktik shpinë, sepse nuk është nuk është prioriteti yt, apo jo, nuk të tërheq. Po, sa rëndësishme është, kur je në pishinë, sa rëndësishme është frymëmarrja dhe koordinimi i veprimeve mes frymëmarrjes edhe lëvizjeve të duarve dhe të këmbëve. Frymëmarrja është e rëndësishme sepse normale, po s'more frymë, s'ke ku vetë. Jo, flas për koordinimin e frymëmarrjes. Kam përshtypjen se keni një sekret ju notarët. Pra nuk ose i ruani energjitë, pra bëni diçka në mënyrë që le të themi atë pjesën finale të finishit të gara. Ka një taktik me siguri që duhet të i jep gjithë një gaz për shembull. Strategji mbase, po që sekret jo. Stërviteni për këtë pjesë, si duhet ta përdorni diafragmën, krahërorin tuaj? Po, stërvitemi, bëjmë ne, domethënë kemi ditë të veçanta që bëjmë këto gjëra, domethënë kastile, domethënë bëjmë hedhje, bëjmë kthesa, bëjmë goxha gjëra që domethënë duhen, janë shumë të vogla, do me thënë, dhe kanë japin goxha shpejtësi. Dhe kemi ka stile një ditë të tillë që bëjmë këto gjëra, një herë në dy herë në javë. Dhe për garën, shumë një strategji, shumë mund të jetë që shumë nëse bëjmë 100, shumë unë për vetë 100 delfine kam 500 e parë, shumë nuk jap të tërën, jap 85%, 90% për 50% e parë, 52%, pasaj 25% e tretë, unë për shumë jap 95%. Jep maksimumin, e kërruajtë. Të fundë jap 100%, në më thënë. Të kam unë si strategi, më ka thënë presoj, andeja, edhe për dore më funksionan për mua. Si të duk të pak të në këtë garim, për balë dhe notarëve të tjerë, sepse besoj vlenë edhe për të parë, si është tërvitur njërë dhe Shqipëria, pra, e ndjenë diferencën, apo ja? Po, pa tjetër, kishte garuas të fort? Kishte goxha të mirë, po më pëlqeu goxha që edhe se nuk kemi pishina dhe më thënë të mira, prapë se prapë ishte dëshira që fëmijet ose notarët të garonin, se jo dhe... Po, unë shumë kur erda para tre ditëve, kur përshkoja për kalonet, më thënë gjatë rrugës që po vija, për andeja shikoja goxha, për shumë fëmi mosha ime, rinë në kafene ose në këshu, nuk e di mosha ere, nuk e di... Pse duhet të rinë kafene kur mund të bere me sport ose gjyre tjera? Po, pse jo në sport. Është kohë e humbur kot, këshu që për mua, unë më mirë vete bë një sport se sa të bë një gjë tjetër që
kam... Pra bën një gjëra me vlerë, po ashtar dhe mundohesh ta shfrytëzosh apo jo? Sa më shumë, po. Sa më mirë. Ndërkohë që shenjë tjetër ndoshta dhe mungesa e këtyre kushteve që ti ke vënë re apo jo në një farë mënyre. Po, prandaj isha i habitur që pash goxha notar që kishin dëshirën. Po kushtet, domethënë, po të kishte kushte akoma më të mira, mendoj se Shqipëria do ishte shumë më mirë se sa është tani. Do kishte garuese më të fortë. Po, gjithashtu. Po, si është të punosh me një staf që ka prodhuar kampion olimpike dhe kampion botën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam përshtypjen se do të jetë shumë impenjative, shumë angazhuese në vetvete, sepse i bie që praktikisht stërvitesh me ndër më të mirët. Po, po. Presori që bëjmë praktikën ka stërvitur, domethënë këta persona që folët ju më përpara, është, domethënë praktikën ai e bën goxha të fort, por një gjë kam kuptuar unë që nuk e ndjen. Nuk e ndjen praktikën, domethënë e bën aq, domethënë të mirë praktikën saqë nuk e ndjen atë lodhjen që ndjen për shkakun më përpara unë ndjeja lodhjen, por tani nuk është se, domethënë është në mënyrë zbavitse, nuk e di. Mua më pëlqen mënyra se si i bëjnë edhe teknika dhe gjërat që bëjnë ata, domethënë. Pra duket sikur argëtohesh, ndërkohë ti je duke u stërvitur apo jo nga ana tjetër? Sa vitesh je në Shtetet e Bashkuara dhe stërvitesh atje? 4 vjet dhe stërvitem për 3 vjet, domethënë në këtë klubin, po që kam stërvitur për 4 vjet komplet. Po si u gjendën në këtë grup profesionistësh? Se ndonjëherë është edhe çështje fati. Ti mund të kesh dëshirë, mund të kesh talent, po është e pamundur ti jesh në vendin e duhur në kohën e duhur apo jo? Po, domethënë siç thashë më përpara, unë isha në një shkollë, domethënë të lartë, shkollë të lartë në notin e tyre, dhe pash vetën që isha akoma, domethënë kisha një tepje akoma më shumë në karrierën time, dhe pash domethënë referohur dhe u gjen një alternativë tillë dhe mendova pse jo. Mund ta kërkosh dhe të ofrohet mundësia që të shkosh stërvitesh. Pra po, nuk është se po. Vetë ata zgjedhin se kë duan të stërvisë. Shiko, i zgjedhin, po që prapë nuk është se, domethënë, nuk është se do marrim shumë i zgjedhin për të zgjedhur, i zgjedhin domethënë ndaj në grupe. Pra kalon një lloj testi paraprakisht apo jo për të qenë pjesë e grupit të tyre të punës. Po, vetë shikojnë domethënë se sa mund të japësh, domethënë. Shumë se kanë dëshirë, është dëshira e madhe, po kanë njerëz domethënë që si thuhet domethënë që po ti je shumë në divan, thua që do vetë do punoj ose do vetë në palestër më vonë, po nuk ose po se bëre, do rish në divan akoma. Disa njerëz kanë dëshirën edhe nuk e bëjnë, po patë dëshirën edhe bëre, pse asnjëri nuk ka lindur i ditur, sigurisht i ditur, ka mësuar, po edhe nuk ka qenë kampion, nuk ka lindur kampion nga Patje, keni kompeticione në mënyrë të vazhdueshme, qoftë edhe për testuar veten tuaj, po, vëmë përballë notarëve të tjerë. Po, po, kemi goxha gara, shtete, domethënë shtete me shtete, komplet shëbaja ndahet në tre pjesë, domethënë që vën në sectional, që vën ato që i seleksionojnë, domethënë. Po, edhe i ndajnë, domethënë, kështu që sepse janë shumë shtete, edhe i ndajnë, domethënë, me të pjesa e New Yorkut, këtë pjesa e Chicagos, edhe pjesa e... Me që se ka dhe shumë talente atje, apo jo? Po, ka shumë talente, sigurisht. Shë që duhet me duhar mirë edhe garat, momentin po, që organizohet. Po, edhe bëjnë goxha garat, me thënë, nuk është se zbënë shumë, po që komplet pjesa e djetorit, me thënë, nëntor, djetor, djanar, nuk bëjnë shumë, sepse aty rritet komplet praktika dhe to pjesën, me thënë, para se të vija këtu, unë kisha tre herë që vajta në shtetë, me thënë, kishim gara të ndryshme dhe komplet goxha konkurim. Si të du gara atje me garën këtu? Shiko, të them të drejtën këtu nuk u përshtata me kushtet komplet, do më thënë nuk ishte ndoshta koha shumë e shkurtër që ti erdhe, udhtove, fluturimi, të duhet ndoshta një periudhë këtu që të ambientohesh edhe diku me klimën, me terrenin, me palestrën pastaj. Patjetër, sepse unë kjo është dita e tretë, dita e dytë, që jam në Shqipëri dhe mendoj që du t'isha këtu më një javë përpara, por nuk mundesha sepse kisha provime me shkollën, edhe të doja nuk vija dot. Ka qenë gjithsesi e sforcuar, gjithsesi. Ka qenë, po që unë, si shashe më prapara, një javë më përpara se të vija këtu, isha në shtetë dhe kishim gara dhe andeja, po që edhe këtu, po edhe kushte, do me thënë, nuk është se, nuk janë kesh, po që
Nuk të shtyn, apo jo, nuk t'japi ndonjë ndjesi të fort. Po. Edhe pyetja tjetër, Denis, të fundit, cilat janë ambicjet e tua, çfarë synon që të bësh? Duke qenë se është edhe Olimpiada e 2016-s në Rio dhe të gjithë sportistët kanë përshtypjen synimet kryesore i kanë që të jenë pjesëmarrës, që të shkojnë atje. Po, të tërë kanë dëshirë që të shkojnë normale, po që për të shkuar deri atje ka punë. Ka goxha punë. Beso mua, ka goxha punë dhe unë me kam dëshirën të shkoj, mendoj se do ta realizoj, pse jo të tregoj që Shqipëria është. Ta tregoj kush është Shqipëria, pse jo, dhe të ngrem edhe flamurin shqiptar atje. Normal. Dhe ne ta uroj me zemër, edhe ne do të krenohemi bashkë me ty nëse vërtet do të realizohet kjo për të pret një punë e madhe përpara. Që na bëhet të themi shumë suksese dhe faleminderit që ishe sot me ne këto. Gjithashtu faleminderit ju.